Një tjetër rast i dërgimit të lëndëve narkotike përmes postës është goditur nga Antidroga e Tiranës këtë të mërkurë. Në kuadër të operacionit Destinacioni, blutë kanë arritur të sekuestrojnë 3.6 kg drogë të llojit kanabis, e cila ishte dërguar në Tiranë nga New Yorku. Në pranga ka përfunduar porositësi i lëndës narkotike, 24 vjeçari Franci Veizaj. Agjentët e antidrogës kanë arritur të zbulojnë edhe emrin e dërguesit të kanabisit, por pritet një bashkëpunim me policinë amerikane në lidhje me zbulimin dhe arrestimin e personave të tjerë të përfshirë. Kanabisi i sekuestruar ka një vlerë të lartë përqindje THC, duke bërë që vlera e saj në treg të jetë 50.000 euro, e përafërt me çmimin e kokainës. 24 vjeçari i arrestuar kishte bërë porosinë për sende artistike në shtëpi, por realisht brenda pakos ishte fshehur lënda narkotike. Veizaj rezulton i arrestuar edhe në vitin 2022 po për drogë. Ky është rasti i tetë brenda 2 viteve të fundit që Antidroga e Tiranës ka goditur rastet e dërgimit të lëndëve narkotike përmes postës.